Çifti Sara Berisha dhe DJ PM kanë realizuar intervistën e tyre të parë së bashku. Ato u pyetën se si ishte jeta e tyre pas daljes nga shtëpia. Realisht nuk mund të them që kanë ndryshuar 100%, jam Sara që kam qenë. Okej, tani më njeh gjithë Shqipëria për vajzën që unë jam dhe marrëdhënien që kam me PM. Shpak e vështirë në momentin që e 24 orë në sy të publikut dhe privatësia nuk është më. E kam këtë problem se se mund të shqetësohen edhe prindet e mi për këtë gjë, por jeta ime ka ndryshuar për mirë se në anën e projekteve, si në anën e publikut, tha Sara, ndërsa PM u shpreh. Nëse them pak gënjej, ka pasur një ndryshim drastik në jetën time si në anën profesionale, si në atë shpirtërore. Për momentin gjeta fatin e jetës brenda. Jam shumë i lumtur, ka ndikuar shumë mirë për ne. Sa i përket marrëdhënies me çiftin Dax Angel, ata siguron se kanë marrëdhënie shumë të mira. Nuk e di pse njerëzit mendojnë se është keq marrëdhënia jonë. Unë me Daxin përveç se jemi shok, kemi dhe profesionin. Daxin e dua si vëllain tim. Secili ka planet e veta, nuk është të thënë që nëse unë të blejmë një makinë ta blej dhe Daxi, ne të dy i përkrajmë Daxin dhe Angel, tha PM. Shumë mirë shkoj me Angel, është një gjë që tha PM. Ne thamë që kemi një raport shumë të mirë, tha Sara. Ato të zgjerojnë familjen si Dax, PM u shpreh për momentin jo. Dërsa pyetjes nëse po mendojnë të bashkëtojnë së bashku, PM tha, bashkëtojnë në një farë mënyre, Sara kur vjen në Kosovë rinde unë kur vi këtu, rrite Sara. Dërsa Sara tha, unë gjithë bashkëpunimet i kam më shumë me Tiranën, Prishtina 3 orë largë është, për momentin e kam shumë të vështirë të largohem.